Taksat dhe faturat e larta të energjisë elektrike ishin disa nga shqetësimet kryesore që tregtarët e tregut Çam i shprehën kandidatit të Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Salim Kosova. Sipas tyre, rritja e çmimit të energjisë i ka shtrenjtuar kostot dhe i ka ulur prodhimtarin biznesit. Kosova, pasi ka dëgjuar ankesat, i ka premtuar atyre se do të punoj për mirëqenien e qytetarëve. Sa më shumë dek kesh ti buxhet, aq më shumë do mendosh për përmirësim gjonat, për të marrë një punë, për gjithë çelësat e tyre. Kandidati PD-s për kryeqytetin ka qenë edhe në zonën e Kasharit ku është takuar me disa fermer. Kosova është angazhuar se do të ndihmoj banorët të RIMK-m në biznesin e tyre. Qëllimi im nuk është të klasifikoj, që ti të rish gjithë ditën diellë këtu me kurrizin kështu për të lënë ato që ke investuar. Problemi është si ty të të ngjitin sa më shumë lekë, sepse sa më shumë lekë do thotë më shumë mekanizim, më shumë zgjerim, a kupton, më shumë mundësi për qytetin. Gjatë takimeve kandidati për kryetar bashkie është ndalur dhe pranë liçenit të fshatit Kus, të cilin Kosova synon të shëndrojë në një atraksion turistik. Në herët gjatë ditës Kosova u takua edhe me disa operatorë në sektorin e turizmit. Të vizituar veprat e rëndësishme që Tirana ka.